Përshëndetje të përzemërta për gjithë shikuesit e emisionit Prive, ja ku po takohemi sërish bashkë, besoj që keni pasur një javë të këndshme dhe minutat në vazhdim do t'i kalojmë materialet të cilat i kemi përgatitur për ata që ju i adhuroni. E mbrëmë në sonjë me nisim me këngëtarin në minjohë Shyhrete Behluli, e cila vjen në Prive, për të na treguar më shumë detaje sa i përket këngëve që sapo ka publikuar, gjithashtu edhe pjesës familjare. E ndjekim materialin e parë për mbrëmjen e sonjme nga Florian Halili. Shyhrete Behluli së bashku me familjen tash e sa kohë janë bërë sensacion medial, duke pushtuar internetin me çdo veprim që bëjnë, si me muzikën, po ashtu me lëvizjet brenda shtëpisë, e sidomos në raportin e saj me rejan Leartën. Së fundmi këngëtare ka publikuar bashkëpunimin me Goldi G. Askujt nuk do e kishte shku në mendje që popullorja dhe repi, dy rryma komplet të kundërta me njëra tjetrën, të rezultojnë me kaq shumë sukses. Madje as vet këngëtarja nuk e kishte pritur. Momentin e ka pas tash unë më të i komenu një kongë të tjil, një tekst, se e ka një mesaj shumë të mirë. E ka shumë të mirë se nga përvoja, nga përdiqëmëria, gjithmonë, sidomos na femnat, thojmë, valla unë, sa e du vlau, naj nuk më donë më. Ose që ka bojnë mutrat për vlazën, vlazit nuk bojnë për mutra. Nga shtatë para dhe ty me ndëgju këtë fjallë. Edhe unë nuk e kom po ashtu. Është e vërtetë. Pej natyrës, burri është më ndryshe, pej femnës. Se na femnat jemi më të ndjeshme, edhe dyta kemi shprehje më shumë, e shprehim atë që ka e ndjenë, për shembull vllaut, lumja motra, unë që shtu për ty e sa duhet sa më gëzove që erë dhe, dhe me thonë fjallët më të mira. Vllau nuk i ka ato fjallë, jo që nuk dërë, po vetë natyra është asisojë. Edhe di që momente caktume ndoshta, jo momente timta, por momente vendimtare, ose momente caktume, unë di që vlla është në gjendje jetën me dhonë për motër. Arsyeja e bashkëpunimit me këngëtarëve erdhi nga ideja se kjo këngë kishte nevojë për shumë fjalë. E muzika popullore s'mundi përmbledhte të gjitha. Me do e mos duhej një reper që të mbulonte gjithë ngjarjen. Këngëtarja me idenë saj arriti qëllimet për dhënien e një mesazhi për dashurinë motër e vëlla. Madje, çfarë ndodhi pas publikimit të këngës ishte habitse. Je po mthirr një grua te tokës. Telefon bile ishte një umza kishor, më rregullu edhe më thotë një umza, mami thot e kin telefon thot një mysteri që jam ja po don një bisedu me ty. Unë drejt më thon tash sigurisht na i dor, thoma na i po don me mpyt diçka, tash po. E mor telefonin edhe s'më ke me fol të kajt. Meta, ta o, tha konga jote, tha e re, tha shpo, palemderit, alo. Tha është e mirë gjithë qysh, tha po neve, tha na ka po ndryshim shumë, tha shpse. Tha baba jam, tha me motrën e vetë që 15 vjetë s'kan fol. Tha me thonë me halën e kësa i bike. Tha kemi mor kongën e kemi lëshu, tha na ngojshmi kongën, a i tha nuk fol, ke tha veç, tha dhe s'ja kemi vënu menën që po e ndëgjon kongën. Kur u kry, tha nga tha njënës për i motrave, të më thënë qikave të veta. Apo ma thirë një memën për motrën e vendë. Dhe në këto jenë në valka, tha me tha thirë, do të po me ma thirë, më thonë, të du me folë, do me thirë një këtarë. E tha shato në olën, që ka po ndorë, e mera e thirë motrën e vetë. E motra vetë, për, unë thëtë se dhja jam ondër, a jam për një menë. Jo të t'i kime orë, e të ashtë të motra, të qikat e ti, thoi babë, të nona në ka dek, të t'hala nuk u konë, t'i skile ju me orë, kanë pas, që kanë pas probleme, nuk e di. Thot, me më pas thonë, dy kur që Shyhretja ka më pajtu mu me motër, mas 15 vjetë, në në mërë s'kisha me besu. So, njerëz më ka orë, me më pajtu me to, unë në s'ku dasht me një, tash kjo konë, që të shumë më ka përmalu, që e kom marrë që nga bime ka marrë punë edhe do më pajtu. Tjetëri rast, Goldi t'i thotë një vajzë, që 5 vjetë të më vlazën s'kum forë, ra kjo kongë dhe të më pajtu pa më vlazën të mi. Do me thonë, qatë shumë e kom një veti mirë, se është një mesaj shumë i mirë për të dy gjinit, si do mos për ma shku. Këngëtarja gjatë gjithë këtyre viteve karrierë, albumet e saj përmban lloj-lloj bashkëpunimi, madje me shumicën e këngëtarëve të të gjitha trevave tona. E kjo lën hapësirë për një ide të mundshme të një këngë me saj dhe gruas së djalit Leartës, pasi që edhe ajo ka përfunduar shkollën e muzikës.
nuk është një gjë që realizohet e para, se Learta ka muzikën, ka kri, si kantor, në pa një zhanër tjetër, po zdo të thotë që së mujna edhe në ta me bërë diqka. Shoke, nuk është një gjë që realizohet, vetëm aqëllohet tema e kongës që aty është problemi. Është interesant fakti që Shyhretja dhe familja saj morën vëmendje mediatike të menjëhershme. Dhe kjo gjë nuk është se zbehet. Çdo i dyti artikulli kushtohet familjes së saj. Si ndihet ajo për këtë fakt? Dhe a ka filluar kjo çësje ti bëhet të monotone? Mos po ti tash tentoj me pas vëmendje. Ti s'po ku e din, Florian. Po nuk e di. Ato nuk ti unë për çka. Mujnë me folë të tjerët për mu. Unë jam shumë normale. Si do tjetër punoj, me punë të mija zakonisht, nuk jam shumë që postoj diqka jashtë zakonshme që mu morë portalet në mu. Këngëtarja, edhe pse jeton Damas me të birin, ata janë shumë afer me apartmente, që letë në kupton që shumicër e kohës janë bashkë dhe vetëm gjumin danë. Kur ke një re kaqë kujdeshme, nuk mungojnë as surprizat, e ajo e 8 marsit kishtë të veçantë në saj. Nusja e para ka atë në qetë e qetë shumë të mave, veç sa jëmë qurë besoni, ka atë e dera kërë e këmë pa me ato lullë, ashtë mira, ajo më ka dokë ma e mirë se lullët, beson, se një dhe respekt është maj madhë se qëfar do dhurat e dhekshme. Edhe për mu, më ka dokë që ku me di qka ku marë. Këngëtarja është nën e 5 fëmijëve dhe ka edhe një djalë të pamartuar. A e ka menduar ndonjëherë se si do t'jetë nusja e dytë e shtëpisë? Valoj, nuk e di aty, Florian. Aty s'muj me mendu asnjëherë që shka me marë nusja tjetër. As për to se ku mendu kur që shka mu kanë, po besoj që edhe ajo ka mu kanë si kur na dhe si nusja e parë, se ka mu pajtu me neve. Na jemi krejt një, e ajo s'kumet mu kanë vetë, shtu që e besoj se dhe tjetra ku vjen njejt ka më kanë. Uroj s'pa ku tjetë ashtu tash, moj me ditë. Për gjithë ju që nuk e dini, Shyhreti vetë është gjyshe nga vajza e saj e madhe Njomza. E nga djali, kushtrimi edhe pak kohë ka derisa të bëhet me nip ose mbes. Si të martohet, të tërsen që ka me pritë. Primarja është me pas fmi. Edhe kismeta dhe na po prisim me pas fmi. A për tjerat nuk mui me dhonë informata për dikan tjetër. Ajo është private e saj. Nështë anusja s'ka qep me bo publike. Duke lënë takimin e radhës me të për festën e bajramit në shtëpinë e saj, ne e lam të largohe edhe vazhdojnë të rutinën ditore me punë e takime.